çam. Ça bon e të e mirë. Qa olaj, që shpo ka dhe? Po, që do për revis. Zhapini i zhytur. Kuku, shpo nga në notë. Zhapini i zhytur. Zhapini i zhytur. Qamili. Ja, për sot qamili. Po, sot qamili. Arro qamilin. Zhapini i zhytur. Qap. Zhapini i zhytur. Zhapini i zhytur. Zhapini i zhytur. Mëna një kreti me zhapini i zhytur. Hajde, zhapini i zhytur. Hajde, krejt që atër. Hajde. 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 Zhapini i zhytur. Zhapini i zhytur. Hajde. Zhapini i zhytur. Zhapini i zhytur. Hajde. Zhapini i zhytur. Zhapini i zhytur. Hajde. Hajde, djem. Hajde, zhapini i zhytur. Zhapini i zhytur. Zhapini i zhytur. Në të një zoni. E, pa se sërë të dhonë sanë. Zhapini i zhytur. Pa, pa të sërë të dhonë sanë. Zhapini i zhytur. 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 Çka peni? Ja. Zhapini i zhytur. Zhapini i zhytur. Fugo, ja ka njës me morë në zetë, se kletë ja ka njës me morë. Zhapini i zhytur. Zhapini. Çapini. Zhapini. Zh, zh, zh. Zh, zh, zh. Zh, zh, zh. Zh, zh, zh. Zhapini. Zhapini i? I zhytur. I zhytur. I tut, i tut. I zhytur. Zhytur. Zhapini i tut. Jo. Ja, si tut e shi. Zhapini i zhytur. Zhytur. Zhapini i zhytur. Po, jo. Zhapini i zhytur, o vla. Po, të thjesht o njëri. Zhapini i ujet. Jo, jo, jo. Me zhë, zhë, zhë. Zhapini zhytur. Zhë. Zhytur. Zhapini zhytur. Zhë. Zhë. Zhytur. Ja, ba. I zhytur. Edhe pa që ngojnë, gëgë. Zhapini zhytur. Zhapini zhytur. Ba. Bravo. Kuri me! Ja njësi me morë si kletë, ju ka përsej. Ja njësi, po zdi se të isha shumë me cilu, kënej, sërës me shavesh, kënej qamili, kënej... E përse që o teke të qamili, atë isha harro qamili. Po së di, veç qamili nuk e ke. Do me thonë, kur gjithë jetë, nuk e shokë me... Nuk e di, kështë e ka thonë zhapinë dhe zhytur, veç bravo. Bravo, zhapinë dhe zhytur. Në ka shkru, veç të shosë se na pas ka sulmu këtu me fjallë. Plus, plus, nuk e di kush ta ka shkru zhapinin e zhytur. Petriti, Petrit Dobaj. A, Petriti. Respekt, Petriti. Bravo. Bravo. Hajde, ajo mune ta është akush. A, vazhdojmë me telefonata? Po, vazhdojmë me telefonata. Po, apo vazhdojmë me lojnë në kufje, apo e bojmë edhe qita me gjithë... Po, e paskan edhe djemë një për ty një takë, shu që vendosë e kufjet. Kufjet. Hajde. Shkojmë e kufjet. Hajde. Ja lësho zërin, lutëm. Jo, s'kom kur gja. Okej, që sa sheshen muzikin besoj? Jo, jo. Tuti! Provo me fo njerë, a jo s'po dim. Hajde! Hajde, qëndra bërthamore. Jo, qashtu së... Hajde. Qëndra bërthamore. Dzica? Po, po, dzica. Qëndra bërthamore. Nita? Jo, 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 jo. Traktja. Qendra bërthamore. Për të i mollë? Qendra bërthamore. Traktja jeti më apasili që ta është me apatritit. Jo, ja, një qenë. Qendra bërthamore. Më bërthen? Jo, jo, jo. Ja. Ja, ja. Qendra bërthamore. Bërthamore e dyta? Po! Po! Ta është e para qendra! Qendra bërthamore! Qendra bërthamore! Qendra... Qysh hajt për të njerëkë? Po, qendra bërthamore! Po, hek me durë! Fal me gojë! Qendra bërthamore! Qendra bërthamore! Qendra bërthamore! Qendra bërthamore! Gjendja bërthamore? Jo, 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 jo. Qendra. Bomba bërthamore? Jo, jo, bomba. Ku ma shë bomba? Po s'po di. Hajde djenë. Qendra bërthamore. Qendja bërthamore? Jo, jo. Qendra.